OKB po harton një projekt rezolut që synon dërgimin e një misioni vëzhguesish prej 20 apo 30 personash të paarmatosur për të monitoruar zbatimin e planit të paqes nga Siria. Ata do të mbëri në vend javën e ardhshme. Drafti i përgatitur nga SBA do të votohet nga Këshilli i Sigurimit i OKB-s. Vëzhguesi do të monitorojnë armpushimin dhe do të kontrollojnë tërheqjen e ushtrisë siriane nga qendrat e banuara. Në përputhje me planin e paqes, Damasku ka deklaruar se do t'i pranoj vëzhguesit. Edhe ambasadorët e Këshillit të Sigurimit përfshir ata të Rusisë dhe Kinës, që kishin vendosur veto në rezolutat e mëparshme, e kanë mbështetur idenë e vëzhguesve. Dita e pare armpushimit kaloi pa incidente të mëdha, ndonse aktivistët thanë se ka pasur disa viktima, kurse qeveria njoftoi se një ushtar gjeti vdekjen nga shpërthimi një bombe. Gjatë mëngjesit të së premtes, pati gjithashtu raportime për përleshje pranë kufirit me Turqinë. Observatori sirian për të drejtat e njeriut tha se trupat dhe ushtarët rebel shkëmbyen zjarr pranë një fshati kufitar në provincën Idlib. Protestat më dhe antiqeveritare u raportuan në disa qytete përfshir atë Deir-ez-Zor, ndërsa grupet opozitare bën thirrje për të tjera demonstrata pas lutjeve të së premtes që tashmë janë kthyer në tradit. E drejta për të protestuar përfshihet në planin e paqes të Kofi Annan, por qeveria siriane është nervoze për këto grumbullime dhe pritet reagimi forcave të sigurisë. Draft rezoluta që do të diskutohet në Këshillin e Sigurimit i bën thirrje qeverisë dhe grupeve opozitare. Tu përmbajnë të gjitha pikave të planit të Annan përfshirë tërheqjen e trupave dhe ndaljen e dhunës.